me Vas Tour dhe ajo është guida e shqiptarëve për Vas Tour. Flas më një herë për Kledisa Almohtasib. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Mirë se erdhe në bordin e Boeingut. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, më sa duket. Dhe 30 metra në nivelin e detit. Wow. Deti vdekur këtu. Ua, fantastike, Kledisa e dashur, një super pamje për ta startuar këtë mëngjes. Më thuaj pak si është koha? Koha është një pa erë në fakt, por është shumë gro, temperatura është diku tek 25-26 gradë, por realisht ndihet si të themi 28-29. Dhe të gjithë grupi, i gjithë grupi ka shkuar në plazh, në det, për të gjithur edhe për të lyer me bajk. A, sa fantastike. Fantastike, jam shumë gjeloze në këto momente. Ju e keni filluar turin me... Me Vas Tour operator, po më thuaj pak sa sa persona janë në grup? Në këtë grup, një persona, edhe u kujta të grupë. Ne kemi filluar turin ditën e parë, i kam pritur në aeroport, dhe dita e parë e turit ka qenë në qyteta historike, Gjerash, ku kemi vizituar Gjerash dhe ka kanë Aqnud, rënojat romake të temi, edhe kalan nga ku shihen në disa shtete, si Izraeli, Palestina, edhe pjesa e Egjiptit në horizont të temi nuk është dhe, por në drejtime. Edhe këtu ku jam... Okej, okay, ka pak problem dhe së për momenti kemi një shkëputje të vogël, ndoshta edhe për shkak të erës që po fryn aty te deti i vdekur, ja sa të flasin, të komunikojnë edhe çunat e kullës, e mrekullueshme. Absolutisht e mrekullueshme edhe pamja e detit të vdekur, edhe fakti i temperaturave të larta, Kledisa po thoshte që grupi janë në buzdetit dhe po bëjnë plazh në këtë moment edhe po bëjnë ato maskat e famshme që deti i vdekur ofron. Kledisa, më dëgjon e dashur? Po një të gjoj, nuk të dinë se më të gjoj. E kishim një shkëputje të vockël, ndoshta edhe nga era që po frynë aty. Era që po frynë këtu. Po më thoje për vëndet që keni vizituar, ishit në Gjerash. Po, ishim në Gjerash ditën e pare dhe kalan Aqnun, ditën e dytë ishim si titurin e Amanit, pjesës të downtown, për shëndeta edhe me një shëtje në spekur e vjetër të Amanit, duke qenë se një, dhe normalisht i thova për një çaj aty. Dhe të gjithë klientët ishin shumë të kënaqur edhe të surprizuar nga kjo gjë. Pastaj vazhduam rrugën për në Petra. Dita e tretë ishte Petra që vizituam. Mbas Petrës, normalisht kishim një akomodim në darë, dhe ditën tjetër në mëngjes vizituam Petrën. Mbas Petrës vazhduam rrugën për në Wadi Rum, ku qëndruam edhe aty në natë, dhe pas Wadi Rum jemi këtu. Do të kemi një shkëputje të vogël, Kledisa e dashur, të dëgjojmë me shumë vështirësi dhe unë duat i marrë të gjitha informacione, se diti unë duat i ditë të gjitha. Çfarë ndodhi dje në Petra? Kledisa e dashur, më dëgjon? Po, ju dëgjoj, unë ula të mirë, pas murë, të mos më kapi njëra, shpresoj të dëgjoj më mirë edhe mos kemi shkëputje. Më thuaj, e dashur, ma le bisedën tek Petra, më thej që pastaj shkuat të vizitonit edhe Petrën, dhe ishte, si ishte eksperienca, si u përballën vizitorët që e kishin për herë të parë? Sigurisht, Petra është një nga mrekullit e botës, nuk ka se si të ndodhë ndryshe, nuk ka se si mos të mrekullohen nga Petra. Klientët, në fillim, diçfarë më ka bërë përshtypje, janë lidhur aq shumë me njëri tjetrin, sa nuk ke nevojë që të tërheqësh vëmendje apo të tërheqësh diku. Dhe gjithkohës ishim duke ndjekur guidën edhe përkthimet që po bëja, me të thënë të drejtë nuk është se më kanë lodhur shumë, sepse të gjithë tonin edhe flisnin anglisht, kështu që ka qenë një eksperiencë për mua më shumë si turizëm se sa si guide, por realisht janë mrekulluar nga Petra edhe nga mënyra se si guida profesioniste. Ju e ka shpjeguar absolutisht. Të ftuar më përpara, Muhamedi ishte guida jonë. Sa mirë. Dhe absolutisht i shpjegoj në detaje, kështu që kjo video që ju po transmetoni tani është video e bërë nga Muhamedi,
edhe të gjithë kur e pan kur na tha të futeshim aty dhe çfarë po bënte, ishim kurioz, kur pam videon ngelëm të mrekulluar. E dashur, më thuaj pak si është plani për sot? Ju tani gjendeni në detin e vdekur, po jam e sigurt që nuk do të jetë lokacioni vetëm i ditës apo jo? Duke qenë se 4 ditët e përparshme kanë qenë shumë të ngarkuara, dita e fundit e turit është pikërisht deti i vdekur, edhe destinacioni vetëm do jetë deti i vdekur. Sa mirë do relaksoheni. Duke qenë se duan të relaksohen, edhe për fat të mirë edhe koha është shumë ngrohtë, kështu që ata po e shijojnë në maksimum. Rreth orës 3 do bëjmë check-outin edhe pastaj nisemi për në aeroport që ta përcjell grupin. A, sa bukur, jam e sigur që grupi ka pasur një super experience në Jordani. Jordania është një nga ato destinacione që ne e shquajmë si një turizm të experiences dhe të lidhjes shpirtërore, dhe jam e sigur edhe nga përshkrimi ytë që i gjithë grupi e ka ndjerë këtë. Absolutisht, më të themi mbresnën se për grupin ka qënë pjesa e Wadi Rum, shkretë të tjërës Wadi Rum, dhe ishte mbresnën se qdo gëzëndje, qdo gjë. Absolutisht nuk lihet pa petra, por në momentin që erdhën këtu në detin e vdekur, arritën të ndjenë atë fik, lidhjen shpirtërore, qetësin, relaksin shpirtërore këtu. Fantastike, Kledisa dashur, të falenderoj shumë që ishe sot me ne dhe na i dhe të gjitha detajet për udhëtimin e grupit që Vas Tour ka sjellur në Jordani. Do takohemi përsëri bashkë, të përshëndes dhe shumë të fala grupit. Faleminderit, edhe unë ju përshëndes dhe si jemi javë tjetër në zyrë, mbaruam pushime. Faleminderit, më pafshim. Të përqafoj. Përshëndetemi me Kledisën e cila na flet nga Jordania, ku edhe grupi shqiptar që ka udhëtuar me Vas Tour Operator ka pasur absolutisht pushimet perfekte, si që ndodh gjithmonë në Vas Tour. Kështu që klikoni edhe ju në vas.pl dhe shikoni ofertat më të mira që Vasi ka përgatitur për ju dhe për të gjitha festat që ju presin. Mund të telefononi në 069 70 13 13 1, apo edhe të paraqiteni në çdo agjenci Vas Member. Do të shkëputemi për muzikë dhe do rikthehemi shumë shpejt, mos u largoni, qëndroni me ne.